Ju ndrohet jeta dhe ju kthehet vetvetja që e kanë pas para Hashimotos. Shumë, shumë e vërtetë, ata që vuajnë nga Hashimoto e dinë që shpesh në pasqyrë shikon edhe të merr malli për veten tënde, për energjinë tënde, për flokët që i përmende, për metabolizmin e shpejt, për menaxhimin e peshës, që thot. Unë e shoh, do më thonë që në peshore, kur më vinë në kontrollat rregullta, e shoh kur e bëj fotobiomodulimin në lëkurën e tyre, do më thonë, ndron, ajo bëhet më e njomë, nuk është e thatë që shka qenë, mirë po e shoh edhe në disponimin e tyre. Do thonë, janë ma happy, janë ma të lumtun edhe e ndin vetën ma të dobishëm që kanë qenë dikur. Nuk e kanë atë lodhjen e vazhdushme që vetë, do më thonë, pacienti e thotë, po analizat kreti ko mira, unë e mas dite.